Tenderi që i jep një kompanie kroate monopolin e kontrollit online të faturës tatimore për çdo shitje nga biznesi është një nga tenderat e shumë të korruptiv të qeverisë Rama. Partia Demokratike denoncoi 5 javë më parë se kriteret e vendosura ishin përcaktuar për të nxjerrë si fituese kompaninë kroate, ndërkohë që sipas informacioneve tona ekspert kroat pran akshit i kanë shkruar vetë këto terma, të bëra enkazi për këtë kompani. Dokumenti që unë sot po bëj publik këtu tregon se në tenderin fasad prej 15 milion eurosh të drejtorisë së tatimeve kanë marrë pjesë tre garues. Dy prej tyre kanë qenë në garë thjesht për të legjitimuar skemën korruptive të qeverisë Rama. Bashkëpunëtor në këtë skemë është dhe kompania e Armando Frangut, bagjanakut të Edi Ramës. Përmes kompanisë së tij B360, ai nuk ka dhënë asnjë ofertë, një garë falco, për të legjitimuar fitoren e kompanisë kroate në tenderin korruptiv prej 15 milion eurosh. Partia Demokratike siguron opinionin publik që do të shkojë deri në fund kësaj afere korruptive, duke zbuluar skemën mafioze, se si një kompani kroate u bë fituese e këtij tenderi që do të ketë kosto shtesë për biznesin 600 deri në 1000 euro.